Për këtë vizit të dy krerëve të shtetit të Kosovës, mesazhet e përcjella nga Anthony Blinken, do të flasim në vijim me zotin Milerzim Kresniqi. Zoti Kresniqi, përshëndetje. Përshëndetje. Duket se në Kosovë më shumë lajm ka bërë futja e Albin Kurtit në departamentin e shtetit se vetë takimi me zotin Blinken. E vërtet, në fakt në Kosovë, citat në shtetet e bashkurat Amerikës, më shumë kanë efekte psikologjike se sa politike dhe diplomatike, dhe kjo është që nga koha e presidentit Rugova, kur në kushtet e okupimit, çdo vizit në shtetet e bashkura ishte një lloj oksigjeni për vizën tonë për pavarësi. Në rastin e Kurtit, po ashtu ka pasur shumë kundërthënje lidhur me qëndrimin e tij, veçmas me ato polemikat e tij me ish ambasadorin Grenell dhe pastaj dhe lëvizjeve të vendosje ka pas disa incidente me ish ambasadorin amerikan në Prishtinë, ashtu që është krijuar një farë perceptimi për këso lloj vështirësish, prandaj po them ka pas më shumë edhe kësaj lloj mbikëqyrjeje, si thua, lidhur me atë se çfarë po ndodh. Por, në fakt, partneriteti Kosovës me shtetet e bashkura është partneriteti një shteti që de facto është shtet klient i shteteve të bashkura të Amerikës, prandaj për te këtyre perceptimeve, po thamë, dhe efekteve psikologjike, pa dyshim që këpëzit është e rëndësishme mas shumë të për aspektet e siguris, vis mas në sfondin e zhvillimeve që janë në Evropë, vis mas në Ukrajinë. Po e filloj në fakt me një nga ato çfarë më ndroqi më shumë vëmendje, kërkesa e Kosovës ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës për t'i mbështetur në hedhjen e hapit të parë drejt antarësimit të NATO-s, që është bërja pjesë e partneritetit për paqe. Po, mendoj se është kërkesë jashtëzakonisht e drejtë dhe edhe e rëndësishme, veçmas po thamë në këto zhvillime, kur problemi këtu më nuk është problem, si thua, i demokracisë, por është problem i sigurisë, sepse ndikimi i Rusisë në Ballkan është evident, veçmas në Serbinë, Republikën Srpska, po dhe në segmentet caktuara në Kosovë, prandaj futja Kosovës në partneritetin për paqe do të hapte kapitullin për procesin e antarësimit saj në NATO, dhe si rrjedhojik do të fiton të një shkallë më të lartë të sigurisë. Prandaj kjo është, po thëmë, kërkese drejt dhe besoj se NATO-ja do duhej që të ndërgjegjësoj më shumë për këtë lloj urgjence, sepse NATO në fakt ka forcat e veta në Kosovë dhe asaj i konvenon që të ketë shkallë sa më të lartë të sigurisë edhe për Kosovën dhe për forcat e NATO-s që janë të instaluara në Kosovë. Ka pasur vazhdimisht një farë stepje, kam përshtypjen edhe nga vetë amerikanët, për shkak të rolit të Serbisë. Pra deri në momentin që të dy vendet nuk kanë arritur në një marrëveshje, dukej sikur mund të ishte një provokim ndaj Serbisë. Është ky momenti i duhur për ta bërë një gjë të tillë, a do ta mbështesin Shtetet e Bashkuara në këtë moment? Unë besoj që toleranca e tepruar e Shteteve të Bashkuara dhe të Brukselit ndaj Serbisë, në vend që ta zbutë dhe ta afrojë me perëndimin Serbinë, e ka histerizuar edhe më shumë, dhe sot ajo më shumë është putiniane se sa që është evropiane. Që në këtë aspekt, unë pikrisht besoj që për mes Kosovës mund t'i bëhet një presion shumë më i madh Serbisë që të zbutë qëndrimin e saj pro-rus dhe pro-putinian dhe të shkputet disi prej kësaj, dhe një nga mënyrat më të mira është integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, po dhe i Kosovës në partneritetin për paqe, ku në fund fundit Serbia dhe vetë është pjesëtare. Prandaj në këtë aspekt besoj që tashmë ka filluar një proces të presionit ndaj Serbisë që të vendosë sanksionin ndaj Rusisë edhe që disi të shkputet prej influencës së saj, sepse influenca ruse në Serbi vërtet është e llogaritshme, është shumë e madhe, por janë ende procese në fazat pothuajse fillestare, sepse perëndimit po i duhet kohë që ta kuptoj që Serbia nuk kupton ndryshe përveç se me presion. Me gjuhën e forcës. Të kthehemi pak tek dialogu, duket se asgjë nuk është se po lëviz sa i përket dialogut mes dy vendeve, përveç ratifikimit të marrëveshjes për energjinë, e cila është nënshkruar në fakt kohë më parë. Duket se më shumë janë shtuar pengesat gjatë kësaj kohe, sepse ka avancuar diçka në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Si e shikoni këtë proces? I intereson Kosovës
nxirja e hapave, pavarësisht se me të drejt të tjera, apo mbyllja e njohjes dhe më pas negocimi për çështje teknike? Ashtë pytje e mirë dhe pytje që ka një përgjigje shumë të gjerë. E vërteta është që Bashkimi Evropian ka një mandat nga Asambleja përgjithshme e OKB-s për të ndërmjetësuar, dhe Bashkimi Evropian është përpjekur këto vite ta bëj, por nuk ka pasur sukses për shkak se 5 shtetet Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën, dhe si pasoj, Bashkimi Evropian nuk ka pasur qëndrim të barabartë ndaj palëve në konflikt, pra Serbinë kanë trajtuar dhe trajtojnë si shtet, ndërsa Kosovën e trajtojnë si një lloj entiteti. Dhe kjo mënyrë, ky trajtim jo proporcional, pastaj ka bërë të pamundur zgjedhjen e një zgjidhjeje, sepse presioni ka shkuar më shumë mbi Kosovën sesa mbi Serbinë. Mas këtyre zhvillimeve, po them, në Ukrainë dhe mas kësaj që është një tentativë për ta zvogëluar dikimin ose influencën ruse në Serbi, ndoshta Serbia do detyrohet pak të lëviz në këtë drejtim, por edhe kjo do të varet shumë edhe nga vetë vendosmëria e Bashkimit Evropian, gjë që deri tash nuk është treguar. Normalisht janë arritur disa marrëveshje që quhen marrëveshje teknike, por e vërteta është që në fazën që le njemi, dhe me këtë Serbis, që thash Putinjane, dhe jo të denazifikuar, jam bindur që nuk ka mundësi të mrihet një marrëveshje e cila do ta kishte brenda vetes njohjen, sepse Vučići ka deklaruar vetë betimin si president që këtë gjë nuk do ta bëj kurr, kështu që ka vështirësi në atë aspekt. Bashkimi Evropian po përpiqet të gjejë një model që thuhet as mish as peshk, përmes një tash të quajturës marrëveshje gjithë përfshirëse obligative, por se cilë do të jenë termat brenda saj ende nuk dihet. Pritet që të intensifikohet ndoshta nga vjeshta procesi dialogut, por personalisht jam skeptik që mund të arrijë ndonjë marrëveshje me këtë qëndrim që ka Vučići dhe qeveria saj. Sa mund të ndihmoj këtë një përfshirje, duhet thënë, së fundmi e fortë amerikane në këtë proces, që pas largimit të zotit Trump ka pasur një të dërguar të posaçëm që është përfshirë direkt në dialog dhe duhet pranuar se në fakt ishin ata që zgjidhën dhe çështjen e mosmarrëveshjes sa i përket targave dhe përfshirja atyre më e fort, edhe vetë Chris Hill la të kuptohet që Amerika duhet jetë më shumë e përfshirë në këtë proces, edhe pse drejtohet nga Bashkimi Evropian. Me vërtetar që presidenti Trump dhe administrata ati kanë qenë konfuzë dhe kontradiktore dhe në disa aspekte dhe rrezikshme me atë idene shkëmbimit të teritoreve. Administrata Biden ka heqë dorë prej atij drejtimi dhe kjo është një rast fatlum, por e vërteta është që edhe për shkak të zhvillimeve të tjera, vetëm pas luftës në Ukrainë, administrata amerikane ende nuk është e fokusuar në çështjen e Kosovës edhe të Ballkanit Perëndimor. Kështu që po, ka një ndërgjegjësim për urgjencën e këtij angazhimi, por ende nuk shohim hapa konkret. Unë hapat konkret i shoh vetëm në rast se do të rritej presioni mbi Serbinë për të vendosur sanksione ndaj Rusisë, për të çmontuar qendrën ushtarake ruse-serbe në Nish, për të shitë këtë Gazpromin që vepron Serbi, pra për të bërë një politikë e cila është shkput nga Rusia, dhe në atë rast edhe influenca amerikane dhe perëndimore do të ishte më e madhe. Kështu si është tash, të them të vërtetën, gjithë analizat e mia rezultojnë që Serbia është shëndruar në një shtet vasal të Rusisë dhe nuk mund të lëvizë në drejtim të marrëveshjeve për shkak se Rusisë i konvenon në mbajtja hapun e krizës në Kosovë, mënyrë që përmes kësaj krize të bëj presion Perëndimit edhe NATO-s në momentet caktuara. Zoti Krasniqi, faleminderit që ishe me ne. Si, faleminderit juve.